si banorët e parë. Benita, po më dëgjon? Po. Shumë mirë. Atëherë, ajo që kam ra në sy mu, ishin diçka te goja jote, dhëmbët. Po, dhëmbët. Çka janë, sa kushtojnë këta dhëmbë tash? Ja u kallzoj ditëve në vijim. Ditëve në vijim, a? Po më duket po shkëlqejnë ata dhëmbë. Valla po, këta janë diamant mi diamant. Diamant mi diamant, se edhe nofkën diamanti, mirë, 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 mirë. Benita, si po duket shtëpia, përshtypjet tua të para këtu? Shtëpia shumë e bukur, tepër, tepër po më pëlqen. Pasna me u knaq. A u shkarkove prej emocioneve? Po, me tregu drejtën, deri dje kum pas tepër emocione, sot jo. Sot jo, këtë më ka largu. Mirë. Gjatë gjithë mbrëmjes... Mirë. E mbyllim lidhjen me shtëpinë, sepse dua të them që gjatë gjithë mbrëmjes, copa copa, do të zbulohet e gjithë shtëpia, sepse është përfolur se do të ketë edhe një kat të dytë, është përfolur për një dhomë të veçantë, është përfolur për shumë gjëra. Të gjitha këto avash avash sonte i zbulojmë. Tani jemi në momentin për të zbuluar pa humbur kohë banorin e tretë për sonte. Ndjekim klipin. Përshëndetje, jam Getoari, jam 36 vjeçar, jetoj në Belgjikë.